3 muj ditë m'u ka dash m'u shëru qëto. Qëkjo më ka ra. Edhe... Sa je emocionalisht e lidhë me to? O, zot, nuk e di a ka... O, qysh e ndjejnë macat dashni. Nuk e di a ka naj sen që muna me spjegu çfarë dashnie kam për macat. Edhe nuk e kom pas që dashni deri në momentin kur kom fillu me kuptu që jo krejt njerëzit mendojnë njëjtë si ti. Kam fillu mi, mi keqpërdor, mi keqkuptu disa gjana edhe unë mendova që qetash ka ardhë koha që me u marrë me diçka përtej njeriut që din me t'u falenderu edhe pa të thanë me gojë faleminderit. E, e di që shkencëtarisht është e vërtetume që njerëzit që kanë probleme me zemër, me majtë macat, domethonë, e ka një efekt pozitiv. E kanë këto një farë gërgërri që e lëshojnë. Po. Se zakonisht natën... Në çfarë momente e lëshojnë qatë gërgërrin? Kur janë shumë rahat. Kur janë shumë rahat që kanë pushu. A ka mundësi me bo gërgër të lutna, mu ni rahat me mu? Shumë, se kjo hala e ka instinktin e nanës të vet, e gjen te unë, vjen ma qet kryt qëto, edhe ja nis e lëshon qatë gërgërrin. Qaj gërgërri që e lëshojnë macat, arterien e zemrës, Qarkullimin e gjakut në arterien kryesore të zemrës e mundëson shumë ma lehtë. Që kjo është dallimi. Mandej, macat e detektojnë energjinë e njerëzve që i dojnë shumë. Që kjo është të mrelta kështu vetë jo, e ka facën? Jo, ka facën qështu, sytë t'mijës janë herë të gjelbërt, herë të errët, herë të kuq. Herë bohen të kuq, krejt mija shumë dashuri. Asnjëherë s'më ka bo problem. Kur, kur, kur.